Për shëndetje shenja krepi, dhe mi se vinë në parashikimet e përjavshme të shenjës tuaj, këtu në Zodiac Oracle, ku nuk arroni të bëni like, follow, share, ku na ndiqni në YouTube me parashikimet e muajit, po dhe të momenteve të rëndësishme tani Marsi është në shenjën tuaj, dëgjojeni parashikimin në lidhje me Marsin, çfarë ju sjell, ku ju ndihmon, ku duhet të tërhiqeni e me radhë me radhë. Është momenti i eklipsit diellor dhe hënës së re që dhe kjo ju ndikon. Kështu që subscribe, shpërndajeni këto postime ose ta thuash edhe mund të nuk e di, edhe mund të ndihmoni persona të tjerë ta gjejnë veten aty apo të informohen mbi ato çka muaj sjell me tiparet e veta. Ju uroj një javë sa më të mbar, ju kujtoj se nëse doni të rezervoni takim privat, më gjeni tek linku që keni në bio dhe fillojmë me parashikimet e përgjithshme të javës për shenjën tuaj ku energjia femërore është ajo e cila ju prin përpara. Do të thonë dëgjoni instinktin tuaj, intuitën tuaj brenda kësaj jave dhe nuk do të gaboni. Bëhet fjalë vetëm për intuit, instinkt dhe zërin e brendshëm që ju thotë se ku duhet të shkoni, çfarë duhet të bëni dhe çfarë nuk doni të bëni. Nëse do dini ta dëgjoni këtë gjë, atëherë ose ta ndiqni këtë lloj gjëje, atëherë nuk do të gaboni. Përkundrazi, nëse nuk arrini do ta bëni këtë gjë, atëherë po them se nuk do jetë mirë. Vazhdimësia e gjërave ose rezultati i gjërave brenda kësaj jave për ju. Pra dëgjoni intuitën tuaj brenda kësaj jave, nuk do të gaboni. Përse i përket ditës së hënë, po pra ja ku jemi, do të thonë ka persona në jetën tuaj që janë shumë të bukur, more, shumë të bukur janë, shumë tërheqës janë, shumë premtues mund të jenë flasim bukur, si lem bukur, e me radhë me radhë, por nuk janë të vërtet dhe ju vën në rezik. Pra kujdes pasionin, kujdes tërheqja fizike, kujdes manipulimin mendor, kujdes këto gjëra, sepse ju vën në rezik. Dëgjoni intuitën tuaj si kurse ju thash, pra pavarësisht se tërheqja do tjetë e madhe, manipulimi do tjetë i madhë, diçka për ta vetes tuaj do ju thot se ej kujdes sepse nuk është ajo çka duhet. Dhe nuk është të thënë me se s'bën kjo të jetë me një person, mund të jetë një ofertë, një propozim, mund të jetë një çfarë do të gjë që fshe brenda mashtrimin dhe gënjeshtrën, ndaj dhe bëni kujdes. Dëgjoni atë çka ju tha zërin tuaj të brendshëm dhe do i evitoni situata të tilla. Përsa i përket ditës së mart, duket se jemi në proces gjyqi, do me thënë nuk e din që ose ju lidh puna me gjyqje, nëse ju lidh puna me divorcen, që ose ju lidh puna me një vendim që duhet të merë dhe është unanim, është e formës së prerë, nuk ka më këthim pas, çfarë do gjë e qoftë që ju vë në përballje të tilla, dhe nuk është të thënë me se zbën të jemi para një gjykatë si me se zbën, mund të jetë një moment gjykimi, mund të jetë një moment ku e ndaj shapin nga sheqeri, ku vendos pikat mbi i, e kështu me radhë. Me çështje të tilla pra jeni të angazhuar ditën e martë dhe uroj që të gjeni zgjidhje ashtu sikur se ju e kërkoni, por që ishin procesi duhet të kishte ndodhur shumë kohë më përpara dhe më në fund finalizohet tani. Dhe pas këtij procesi ditën e mërkurë kuptoni që më në fund hoqet nga detja juaj ose nga jeta juaj edhe ato pak fara të liga ose ta thuash ato pak pengesa që kishin mbetur dhe jeni gati tani të vazhdoni përpara. Nëse keni pas probleme me shëndetin, atëherë le të themi që ky është momenti ku i nështrohen një operacioni ditën e mërkurë, por që të paktën del me sukses dhe ju ndihmon që të vazhdoni përpara me jetën tuaj. Pra çfarë do të gjësh duhet të dalë nga jeta juaj në mënyrë përfundimtare, del ditën e mërkurë dhe prej atij momenti në vazhdim jeni gati të keni një fillim të ri ose të nisni diçka të re që është premtuese në lidhje me të ardhmen tuaj. Dhe të çfarë do të gjëje, të çfarë do të fushë, shëndeti, ekonomia, financat, një person që duhet të dalë përfundimisht nga jeta juaj, një kaluar që merr fund aty, e me radhë me radhë. Tu janë pak a shumë këto procese që i ka pjesa më e madhe prej nesh brenda kësaj jave, ndërkohë që jemi në ndikimin e eklipsit ende diellor dhe kësaj hëne të re, ku mbyllet një etapë për të nisur një etapë tjetër, mbyllet një kapitull për të hapur një kapitull tjetër në jetën tonë. Dita e enjte tani. Ditën e njëjtë, sa më mirë të jeni të përshtateni kushteve të reja të jetës tuaj, aq më mirë keni për t'ia dalë. Do me thënë, në qoftë se këtu, e thash, dhe ishtin diçka nga jeta juaj, mund të jetë një ndarje përfundimtare, jeni në kushte të reja të jetës tuaj, duhet të përshtateni, duhet të dini t'ia dili vetëm, ose thjesht të dini të jetoni pa probleme, apo jo. Jeni në një ambient pune të re, qoftë jeni larguar nga një punë vjetër. Duhet të dini të përshtateni në kushtet e reja në ambientin e ri, pra sa më mirë të dini të përshtateni ose të arrini të përshtateni në kushtet e reja të jetës tuaj që po krijohet tani, aq më mirë keni për t'ia dalë. Nuk po themi të shtjetërsoheni si individ, po të dini thjesht të përshtateni. Përsa i përket ditës së enjtë të premte,
Po, të premte, i bie që këtu puna ju lidh me ose bashkëshortin tuaj, ose me një person të rëndësishëm të jetës tuaj, që këtu duhet të merrni vendime me të vërtet të rëndësishme në lidhje me të. Nëse jeni meshkuj vet, këto vendime i merrni ju në lidhje me një, më thënë, në lidhje me familjen tuaj, me bashkëshorten tuaj, e me gjërat tuaja personale, duhet jepni drejtim çështjeve të rëndësishme që kanë ngecur ose nuk po ecin, ose thjesht duhet të marrni një farë drejtimi në vijat të përgjithshme. Nëse jeni femra, atëherë ky mashkull vjen dhe ju komunikon vendimet që ka marrë në lidhje me martesën tuaj, në lidhje me nuk e di, lidhje që keni aktuale, dhe të shohim se do të vë situata, nuk e di, po që tilla çështje do diskutoni dhe do të jeni të angazhuar ditën e premte. Ditën e shtunë tani flak more flak dhe jemi gati për ja ku jemi, domethënë, jemi në shenjën e Luanit të dashit edhe të shigjetarit, por tani nuk e di se ju lidh puna me persona të tillë, duket sikur ta i vën flak jetës tuaj, jo për keq, i bie për mirë, domethënë, sjellni ndryshimin e shumë pritur në jetën tuaj, ose sa thuash japin përsëri atë spunton jetës tuaj që të vazhdoi përpara, atë ku ju kishit ngecur. Sido që jetës momenti për të marrë iniciativë, është momenti për të vazhduar përpara, është momenti për të krijuar diçka të re në jetën tuaj ose për të ndryshuar një filozofi, filozofinë e jetës. Pra lini pas jetën tuaj të vjetër, konceptet tuaja të vjetra dhe vazhdoni me konceptet të reja, me eksperiencat të reja dhe çfarë do gjë tjetër që ju çon drejt suksesit pra. Përse i përket ditës së diel, momenti divin ku gjërat vinë dhe realizohen ashtu sikur se ju i keni dëshiruar. Pra me të vërtetë që është një javë kjo ulje ngritjesh edhe përballjesh të vështira apo zgjidhjesh çështjes të caktuara, por që e vërtetë është se kishit pas të keni besim tek vetja juaj dhe tek fati, dhe atë për atë çfarë ju sjell, dhe më në fund ky moment ka ardhur dhe mund ta shijoni dhe është i gjithë juaj, ndaj edhe lumturoni. Ditën e diel e kuptoni se ky ishte momenti. Për këtë moment rrodhi dhe ndodhi gjithçka, dhe se ja vlejti. Në fund do arrin të kuptoni se ja vlejti.